Për ditë me radhë në territorin e Macedonisë, ushtarët e NATO-s stërviteshin për përballjen me forcat serbe në Kosovë. Take it right. Më 10 qershor në Komanov, Serbia kishte nënshkruar kapitullimin, por asgjë nuk i lihet rastit. Më 12 qershor e kaluan kufirin, u pritën si heron të gjallë nga populli. Pak ditë më vonë në Kosovën e çliruar e të shkatruar erdhi edhe norvegjezi Kenneth Andersen. 25 vjet pas çlirimit, ish zyrtari për informimi KFOR-it, për televizionin Dukagjini ka rrëfyer për përjetimet e asaj kohe. Kur erdha në Kosovë, pa shumë plak të pas luftës, shumë ndërtesa të djegura, refugjat që po ktheheshin ende, dhe shumë shkatrime. Por gjithashtu, shumë njerëz mikpritës. Prishtina ishte shumë ndryshe, kishte shumë trafik, shumë makina ushtarake, dhe njerëzit shisnin gjithçka në rrugë. Ishte fillimi i rindërtimit të shoqërisë. Andersen ishte me grupin e partë të qendrës kryesore për informim në Prishtinë. Ajo bë mësues për shumë gazetar të rinj dhe u mësoi hapat e parë të ecjes drejt demokracisë dhe informimit. Me dorën e tij e syrin mbi objektivin e aparatit. Andersen e shumë kolegë të tij ndon momentet që do të mbeten përgjithmonë dëshmitë e ditëve të para të lirisë. Norvegjezi që Kosovën e ka në zemër dhe nuk e ka harruar asnjëherë. Flet për mikpritjen e dashurisë nga populli. Pamjet tregojnë vet. Plisbardhi me dy gishtat e demokracisë. Lotët e lirisë, lullet për çlirimtarët e NATO-s, pas luftës së UÇK-s. Prishtina çliruar, e fotografi si kjo që tregojnë gërmadhat e makinerisë ushtarake të Serbisë, të djegura shkrumbehi nga bombardimet 78 ditore të NATO-s. Andersen që tash punon si profesor i gazetarisë në Norvegji, vjen shpesh në Kosovë. Në sytë e tij shteti po përparan, e për popullin që po i gëzon këto të mira, e ka vetëm një porosi. Well, I would just celebrate very hard. Unë thjesht do të festoja shumë fort, edhe pse për shumë prej qytetarëve jeta me standarde të mira ende nuk është e arritshme. Koncepti i lirisë dhe i pavarësisë ja vlen të festohet. Ky është rezultati më i rëndësishëm i intervenimit të NATO-s më 1999, e që unë mendoj se ishte ndërhyrje e duhur për të parandaluar gjenocidin. Por gjithashtu edhe shpallja e pavarësisë së Kosovës ishte shumë e nevojshme në vitin 2008. Ish zyrtari për informimi KFOR-it që është i pasionuar pas fotografisë e historisë së Kosovës. Vlerëson se vendi ynë është në kohën e duhur. E politikanët e kanë përgjegjësinë që të mos e humbin as drejtimin e as rrugën.